tjetër. Faleminderit. Faleminderit Gerald Osmanin Kili, Albania i ka hapur dyqanet. Në Kilit paktën na nderoi se na ka lënë emrin. Ne do të kalojmë tani, do të kthehemi në Kuwait me Denisa Osman Larin. Denisa, shdeshën Kuwait. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Me punë. Me punë. Edhe unë punë e parë aplikova, më pranuan hika. Që punë e parë aplikove ike? Po, ka qenë aplikimi i parë për jashtë Shqipërisë, u pranova dhe ika. Që me të parën e kape? Po. Ti paske qenë, paske pas bet direkt, po. Nga cila pjesë e Shqipërisë je, Denisa? Nuk po e gjej. Nga cila pjesë e Shqipërisë je? Nga cila zonë? Me origjinë të largët jam nga Skrapari. Po, dhe unë kam pas gjyshin oficer, kështu që para se të lindë të babi janë zhvendosur në Tiranë, kështu që i kemi dy breza në Tiranë. Ti ke lindur Tiranë, me se, çfarë ke shkolle ke bërë, çfarë studimesh ke mbaruar? Kam mbaruar për economics. Për economics. Dhe Universiteti Bujqësor, po. Punove një kohë në Tiranë apo direkt u shkëputë për në Kuwait? Jo, në fakt unë nuk e mbylla shkollën kur ika për në Kuwait. I ke pa mbaruar shkollën? Shkollën përgjysëm, po. Por çfarë aplikimi bërë për Kuwait dhe sa kohë ke qeton në Kuwait njërë? Aplikova për stewardes. Jo. Edhe ishte ajo zgjedhja. Dhe më thënë do të shikosh botën apo do të vazhdosh shkollën dhe unë zgjodha të shikoja botën. Ke bërë një super zgjedhje. E vetë mja gjë që kam zili, po të më thoshin tani, steward do isha bërë. Që ti biesh botës rotull. Punon për Kuwaiterin? Po, për Kuwait Airways, po. Kuwait Airways, bë, sa ko ke që je larguar nga Shqipëria? 7 vite, që në 2017. Dhe 7 vite që punon për Kuwait Airways? Po, për po të njëtën kompani, po. Qfar uthime është bënë, qfar destinacion është, Denisa? Shiko, kompania ime ka diçka, nuk ka shumë destinacione, po. Si qka Emirates apo Katari për shëmbull, po. Por ka pagesën pak më të lartë sa ato të dyja, kështu që unë pra vendosa pak më pak destinacione, pagesë më të lartë. Se mund të kishe mundësi të shkoj edhe te Emirates dhe te Katari, ja? Shiko, si që thash, kjo është intervista e parë që unë kam dhënë. Po, gjatë asaj kohë, ka pas qënë edhe Emirates dhe Katari që vine. Thjesht unë, kur më dhënë informacionet, më thënë, shko në këtë datë, do aplikosh për Kuwait Airways. Në thash, okej, dhe nuk kisha fare informacione me thënë të vërtetë. Po pra, dijeti që ishe Kuwait Airways, nuk e dije fare? Jo, unë e dija se kisha një shoqe që punonte me Omanin. Kështu që kisha informacionet përgjithshme. Po nuk e dija diferencat e mëdhaja midis Emiratesit, Katarit, më kupton, midis kompanive me njëra tjetrën. Ti dije si emra shtetesh, po jo si kompanitë ajrore tyre. Pikërisht, edhe diferencat midis njëra tjetrës. Si ishte momenti i parë që mbritën Kuwait? Shpresoj mos ke shkuar në korrik gusht. O, kam ikur në 29 qershor. Kështu që atëherë është. Dhe si ishte ajo bala pare të nxehtit që dëra në aeroport kur zbrite? Mua vazhdon akoma të më bjerë ajo vala e të nxehtit. Po. Se nuk jam person që e kam shumë qef të nxehtin në përgjithësi. Po. Po nuk dola. Nuk, vazhdoj akoma mos të dalë, dhe me të gjatë këtyre muajve nuk shikon njerëz në rrugë në Kuwait. Janë të gjithë në makina, të gjithë brënda qendrave tregtare, brënda shpive, sepse temperaturat shkojnë mbi 50 gradë. Sa udhtime ke në muaj, Denisa? I ke, do më thënë, brënda ditës shkua ardhur, turnover, apo i ke në me destinacione që qëndronë? Po, me natë qëndrimi. Po, varet, minimumi gjatë një muaj kam 3 destinacione që duhet të qëndroj një natë apo 2 natë atje. Po. Mund të kem për shembull në një javë, mund të kem 3 fluturime vajtëardhje, një fluturim që qëndroj aty. Pastaj kam një ditë pushim, më pas 2 ditë pushim. Është zakonisht mund të bëj 10 fluturime në muaj. Është e bukur të punosh stewardes? Është shumë e bukur. Është e lodhshme, besoj. Kur e fillova punën, nuk ishte fare e lodhshme se isha 22 vjeçën, kupton? Jena të moshën që të vlon gjaku, që mund të bësh çfarë do lloj pune, nuk e vret mendjen a fle gjumë apo nuk fle gjumë. Kurse tani e kam kuptuar që është e lodhshme. A vjen në Shqipëri? Mundohem të vit 2 herë në vit, po. 2 herë në vit? Po. A e mendon në njerë këthimin Shqipëri se puna stewardes është një punë me një loj për koshmërie, me loj limiti. Pra nuk mund punosh pa funë, së ardhe, mund të kalosh në të tokë, pra në ground, si shtonë gjurë në aviacionit, po gjithsesi është një punë limituar. A e mendon këthimin Shqipëri? Unë e kam të sigur të këthimin e Shqipëri.
E ke të sigurt? E kam të vendosur në mendjen time që vitin tjetër kthehem në Shqipëri. Vitin tjetër do kthehesh, domethënë mbasi të mbushësh 8 vjet puna, përsi, 8-9 vjet puna. Mbush 8 vjet, mbush 30 vjet edhe vetë, dhe si që të ti unë dajtë njëtin mendime ty që puna stewardesës është një punë për njerëz të rinj. A ka komunitet shqiptar në Kuvajt? Besoj se ka, nuk kam shumë informacione, sepse unë kur kam shkuar ka pasur vajza nga Shqipëria, nga Kosova dhe nga Maqedonia. Po. Në vitin 2017 bën shumë recruitment në shtetet tona, sidomos në vendet e Ballkanit, kështu që kisha goxha shqiptar për rreth. Por kam dëgjuar që ka edhe plot mësues ose pedagog në për universitete. Në Kuvajt, pedagog shqiptar në Kuvajt. Po, kam folur një herë me dikë, ka pas qenë pedagog në matematikë, për matematikë. Më falni, në universitet më ka kontaktuar që më ka thënë më bëhet shefi që ka shqiptar, por edhe nga pasagjerët ndonjëherë kur flas në avion, që më pyesin nga je dhe i them që jam shqiptare, më thonë që fëmijët e tyre i kanë pedagogët shqiptar. O, prandaj s'kemi pedagog në universitet të tunë, paska një kcan Kuvajt, kcan vëndet tjera, tu e kemi problemin. Po në ekipin që punon në Kuwait Airways, janë nga vëndet ndryshme të botës? Ka. Shumicat, si që thash, kur kanë marrë në recruitment, kanë marrë vënde nga Balkani, po? Normalisht. Ka plot nga Filipinet, nga Azia, ka Egyptian, ka Maroken, më kupton janë, këto vëndet sa më afer Kuwaitit, ka nga Libani plot. Si do ta përshkruaj, si do ta përcaktoj eksperiencën tënde në atë që quhet bota e gjirit, sepse Kuwaiti është një vend i gjirit, ka shumë njerëz. Njerëzit zakonisht pyesin sa larg Dubai, ti je se Dubai njohin si pikë referencë për gjithë atë zonë. Edhe sot të kësaj dite vazhdojnë të më thonë hë si është Dubai apo Katari, domethënë nuk e din akoma fiks që thon Kuwaiti. Po nëse mira kanë se me një zonë ndajnë ata, nuk i hyn aq shumë detajeve. Si është jeta në atë zonë? Është jetë shumë e rahatshme, Blendi. Rahatshme, ha? Është, do më thënë, çfarë do lloj gjëje që të duash të vjen tek dera e shtëpisë. Ç'a thua? Do ushqime të vjen tek dera e shtëpisë, madje edhe kur shkon në supermarket është gjithmonë dikush aty që ai është ai që i skanon dhe është dikush që i fut në qese. Do më thënë, as ushqimet e tua nuk Ças mos lodhesh vet i fusësh në qese, ha? Edhe kjo do për këtë do më marri malli, edhe për faktin që nuk ka taksa, do më thënë... Mos e thuaj dyesën do na eqesh ca tjerë prap nga Shqipëria, ca i mori Geraldi për menager, tani fillove dhe ti me Kuwaitin edhe na le pa njerës tu. Do më thënë, unë punën e pare kam filluar pa taksa, kështu që e kam pak me frik tani, ku do si në Shqipëri, si në, ose në ndoj një vënd tjetër ku do vë këmbën, të filloj të logarisë taksat, kam harruar si logaritën taksat. Denisa, do vish dhe do i logarisësh, mos kime rakë, se s'ka gjë që zësot. Falenderoj shumë që ishe në lidhë sot. Shumë falenderoj.